Ja ku janë disa grimca këshillash që na kanë ardhur nga të mençurit lidhur me çështje të ndryshme. Abkarati ka thënë: Ruaje shëndetin duke punuar fort, duke shmangur përtacin, duke u rryer pijet dhe duke hequr dorë nga të mbi ngrënit. Disa njerëz të urtë kanë thënë: Ai që dëshiron shëndet duhet haj mirë. Ai duhet pi ujë me mas. Shtrirja pas drekës dhe shëtitja pas darkës janë të këshillueshme. Dhe duhet ketë kujdes të mos bëj dush pas mbushjes së stomakut. El Harithi ka thënë: Ai që don të qëndroj dhe nuk ka qëndrim për jetëshëm, duhet të drekoj dhe darkoj herët. Duhet ketë veshje të lehtë dhe të minimizoj kontaktin me gratë. Platoni ka thënë: Pesë gjëra e dobësojnë trupin dhe ndonjëherë mund të jenë edhe fatale. Varfëria, ndarja nga të dashurit, pirja e lëngjeve të tharta, refuzimi i këshillës dhe ignoranca e përqeshja e të urtëve. Katër gjëra e dobësojnë trupin: të folurit e tepruar, të fjeturit e tepruar, të ngrënët e tepruar dhe seksi i tepruar. Të folurit e tepërt e dobëson forcën dhe mprehtësinë e mendjes dhe shkakton plakje të hershme. Fjetja e tepërt e verbon zemrën, duke e bërë njeriu përtac dhe zemërguar. Marrëdhëniet tepër të shpeshta dobësojnë fuqinë e njeriu dhe kanë pasoja dëmtuese mbi trupin në përgjithësi. Katër gjëra e shkatrojnë trupin: ankthi, pikëllimi, uria dhe pagjumësia. Katër gjëra i sjellin qetësi zemrës: shikimi i gjelbërimit, shikimi i ujit të rrjedhës, shikimi i personit të dashur dhe soditja e frutave në pemë. Katër gjëra e dobësojnë shikimin: ecja këmbës bafur, rrudhja e fytyrës në mëngjes pas gjumit dhe në mbrëmje para fjetjes, qarja e shpesht dhe leximi i shkrimit me gërma të vogla. Katër gjëra e forcojnë trupin: rrobat e lehta, dushet me ujë të vakët, ushqimet e ëmbla dhe të pasura dhe kundërmimi i aromave të këndshme. Katër gjëra ja largojnë karakterin dhe freskinë fytyrës: gënjeshtra, paturpësia, pyetjet e shumta e pavend dhe keqbërja. Katër gjëra i sjellin nur fytyrës: ndjenja e dinjitetit, përmbushja e detyrimeve, bujaria dhe devotshmëria. Katër gjëra i bëjnë të tjerët t'ju urrejnë: arroganca, xhelozia, gënjeshtra dhe përhapja e shpifive. Katër gjëra ju alehtësojnë ardhjën e furnizimit: ngritja natën për namaz, pendimi pas mesnate, dhënja e shpeshtë e lëmoshës dhe përkujtimi i Allahut në pjesën e parë e të fundit të ditës. Katër gjëra ju apengojnë ardhjën e furnizimit: fjetja në mëngjes, mosfalja e shpeshtë e namazit, përtatësia dhe tradhtia. Katër gjëra e dobësojnë mendjen dhe të kuptuarit: ngrënja e shpeshtë e ushqimeve dhe frutave të hidhura, fjetja në shpinë, shqetësimi dhe ankthi. Katër gjëra ndihmojnë përmirësimin e të kuptuarit: zemra e pangarkuar me gjunahe, mos ngrënja e tepërt, ushqimi i matur me ëmbëlsira dhe karbohidrate,
dhe heqja e dhjamit të tepërt. Njeriu duhet të bëj kujdes në të gjitha fushat e jetës dhe t'i hetoj pasojat e mundshme të çdo veprimi, sepse duke qeni kujdesshëm, nuk do të ketë arsye për të fajsuar veten. Nëse më pas rezultatet janë të mira, ai i falenderon dhe madhëron Allahu. Për ndryshe ai thot, Allahu e ka bërë caktimin e ti dhe ajo që do ai bëhet. Kështu njeriu kënaqet dhe nuk ka pendime. Verifikojini faktet. Personi kujdesshëm është ai që kur dëgjon ndonjë lajm, nuk nxiton në gjykim duke vështruar vetëm në sipërfaqe. Ai mendon gjëra të mirë dhe këshillohet me më të urtit e më të përvojshmit. Me të drejtë kanë thënë që të gabosh duke falur është më mirë se të gabosh duke dënuar. Kurani thotë: "E pastaj të pendoheni për atë që vepruat."